Moskrijimi i ushtrisë Kosovës, mos liberalizimi i vizave, veteranët, asociacioni e demarkacioni janë vetëm disa nga çështjet të cilat i morin në nënzotim koalicioni qeverisës PDK-LDK, por që nuk i ka as për së afrimi për t'i përfunduar. Në 2 vjet mandat, ky koalicion që njihet si më i madhi me numra nuk ka arritur të finalizoj asnjë nga këto çështje. Bajram Geca, i këshilltari kryeministrit Isa Mustafa, thotë se puna e koalicionit qeverisës në këto 2 vite është bllokuar vazhdimisht nga një opozit kryeneqe. Por, megjithatë, koalicioni ka gjëra për të cilat krenohet, siç është MSA-ja, punësimet dhe ngritjet e pagave. Për mos liberalizimin e vizav, aje ka fajsuar opozitën njëtë si për demarkacionin dhe asociacionin, ndërka që krimi ushtris dhe veteranet si pas Gecajt kanë ngecur në elemente të imta. Gecaj ka shprehur bindjen se deri në fund të mandatit do të finalizohen çështjet për të cilat edhe është zotuar LDK-ja, ndërsa si pas ti është bërë mjaftueshëm edhe për këtë 2-vjeçar. Ne kem pas, vërtet kem pas probleme, kem pas bukur do probleme, pos është vitin, arshëm, vitin e kalum, falni. Për shkak kryesisht opozitës, jo për shkak të koalicionit, sepse ju e dini që opozita i ka marrë disa çështje, në vazhdimsi ka tentuar që të çej disa çështje me ndjeshmëri të madhe dhe prej tyre të krijojë probleme në mënyrë që të përmbysë qeverinë. Është kalkuluar që do të jenë diku 12-15,000 veteranë. Tash numri ka shku shumë, 46,000 deri në 50,000, pra ka shku një, është rrit numri shumë. Kështu që projektimet që të ka bërë qeveria e Kosovës të i kalojnë vërtet këtë shumë të numrit që është arrit. Dhe për këtë tash sigurisht që Ministria e Financave, Ministria e Punës dhe Miqërisë Sociale, zbashkë me këto shoqata veteranë, duhet të gjejnë zgjidhje. Ndërsa çështja e ushtrisë, ne patëm fillu të merrem me këtë çështje, po janë vërtet këto çështje të dy çështje tjera të cilat e pengonin edhe këtë çështje. Por qeverisja 2-vjeçare e koalicionit shihet si krejt e dëmshme për shtetësinë e Kosovës nga opozita. Teuta Haxhiu nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka thënë se udhëhecit e koalicionit kanë punuar për të mira vetanake dhe jo për qytetarët e saj. Majnë mend qytetarë që për shkak të keqeverisjes së PDK-s dhe LDK-s, ma shumë se 100,000 qytetarë pra po bëhet gati një vjet që lëshun Kosovën, jo për shkak të një mirëqenje që kishin në Kosovë, po për shkak të kërkesës për një jetë më të mirë, pra për ta shuar vendin e vet, përkundër gjitha sfidave që kishim edhe në kohën më të vështira, pra në luftën e fundit në Kosovë. Nga analistët, koalicioni është vlerësuar si i pafuqishëm për të çuar përpara procese të ndryshme, ani pse posedon numra të nevojshëm. Koalicioni qeverisës në këto 2 vjet është përballur me një rezistencë opozitare dhe qytetare në shumë çështje. Duke nisur me protestat kundër ministrit të atëhershëm Aleksandar Jablanovic, protestat e vazhdueshme për demarkacionin dhe ato për asociacionin.